u arrestua po thuj në avion që s'ka ndodh kur në mënyrën më të pamerituar në binin më të plot timen, nuk ishte asë, si mund të ndodhe, ndodhi sepse për shkak të fushatës anti-gjukat të hapur të Edi Rams dhe Baton Stanishicit. E këmë thanë atë, tani prit them, absolutisht shërbimi më i keq që mund të bëhet, zotrive Hashim, në vlerësimin tim, zotrive Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe Fatmir Limaj, është fushata e çmendur e Edi Rams, gjoja po i ndihmoj, që në fakt po i dëmton palësërisht, më fale, dhe kjo, me të gjitha, sidomos, fjale e tina sa mden parlamentare, është interpretuar si një presion politik gjithë të cilën e hedhin poshtë me neveri kushdo në Europën përndimore. Me qofë se Edi Rama donë t'i ndihmoja ata, letë caktoj një fond qeveritar, të marë avoketrit më të mirë të botës dhe t'i qoj aty në salë dhe s'ka asnjë të keqe, po për të bërë mbrojtjen më të fuqishme. Po Edi Rama është po njëri politik me interesa politike djallëzore dhe që absolutisht po përkeqëson gjendjen e tyre para trupit gjykuës në Hagë. Po, mund bëj avokatin kryeministrit. Apo përdoret Kosova